Ndodhem në këtë komunikim publik për t'ju drejtuar një mesazh dhimbje dhe shqetësimi shqiptarëve si gru dhe si nën. Në radhë parë, grave dhe nënave, që me pikëllim kanë ndjekur shpërthimin e dhunës së verbër, që t'mëroj të gjithë shqiptarët në një demonstrat të thirrur nga Zoti Rama. Dhuna verbër dhe thirrjet për gjak që s'kanë të ndalur, kërkojnë të bëjnë prej jetën tonë dhe të fëmijëve tanë. Mos i dëgjoni ato. Lideri që vë për para fëmijë të tuj, për t'i përdorur si mish për top, nuk duhet dëgjuar. Njeriu që urdhëron bashkëpunëtort të vdesin në urie dhe vetë gajaset me vujtjen e tyre, nuk duhet besuar. Burri që gruan e përbuz dhe fëmijën e tij urren, nuk duhet ndihmuar. Ullheci që mështetësit i shtyn në krim dhe pastaj i nxjerr në prit, duhet përçmu. Politikani që shtjesh dhe vetëm për karrigen e tij, kërkon jetën e fëmijëve tanë, qofshin këta polic a protestus, duhet izolu. O drejtohem nënave, motrave, e grave shqiptare, të gjitha tyre që është dridhur zemra, për bit, vlezrit, burrat, në të dy anë të bulevardit dëshmor të kombit. Është koha për t'i thënë fund dhunës, e për t'i bërë thirrje arsys. Dhe nëse lideri që vë për para turmat dhe vetë fshihet pas gjamave të erta, të lokaleve luksoze të Tiranës, arsyn e urren dhe për këtë kërkon jetën e fëmijëve tanë, atëherë është detyra jonë, si nëna, si motra, si bashorte, t'i themi nalë. Gjatë këtyre 20 viteve, arritja më e çmuar e Shqipërisë dhe shqiptarëve ka qenë ngritja e sistemit demokratik me institucione demokratike e me rend kushtetus. Dje, ato u goditën rënd nga një dhunë e verbër, e pa shembull, e pa nevojshme, e pa arsyeshme, e paralajmëruar, e dëmshme dhe e dënuar nga të gjithë miqtë dhe partnerët tanë para dhe pas inskenimit të saj. Ai që refuzon të kryej detyrat e liderit, ai që fshihet pas gjamave të erta të lokaleve luksoze të Tiranës, ka objektiv dhunën, shkatrimin e institucioneve, prishjen e pacës dhe qetësisë së çdo familje shqiptare, dhe këtë kërkon ta bëj duke përdorur si mish për top fëmit, burrat, vëllezërit tanë, të dashura nëna. Është koha për t'i thënë fund dhunës. Është koha që ju t'i thoni fjalën tuaj. Fëmijët tuaj nuk janë mish për top. Ai dje i përdori, pastaj shiti dhe pastaj edhe i qau. Mos e lejoni më kurrë asnjëherë. Fëmia nuk falet. Fëmin mos e lçoni. Mos e lëni mish për top.